shtatek të jërë tuk, ja ola e shta më rënjë me ty jos mua. Se ga ditë asë në lënë bënë kishko e në parët. Se 29 vjesh jë mardua. E atër hi më bërë gjatë në e kënejë, në rogat të tungit, shmë që mi përta kuë, i më dalë jë më shku në Zhvicër. E, ku i më shku në Zhvicër, e këmë gjetë punë në fillë, jëmë hi në punë. Për me s'kuj në shkuar? Atër shkuar që nuk vetë ke kërkush. Po e këmë pasi mi ka tje, që ku i më shku në edhe atje, nuk u konë forti për paru. Se u 18 këmë nëjtë pasë mi, asë mashin të esha usë këmë pasë. Edhe atje e konën, e dyta, në dërtimtari këmë punu shumë. Sigur këtu, me kësa me shalica, po ishim malterin, betonin, e vonë është, edhe atje. Qa ke punu atje, që pa? Këmë punu 30 vjetë. Ti këmë ble 7 hektarë të okë. I këmë bon një 4 martesë, atër në kontrona martesët. Për djemë të tua? Të mjetët vlautë. Ja ku po masinat e punës, ja ku po tana, ke marru shpija të rendë. Sa jem konë pa thmi atje. Se 18 vjetë kumë nëjtë pa grupë pa thmi atje. Mas 18 vjetë i kumë marrë. Ja ku po letrat. Ashtë qëtë funë pusi, u la mori koftë. Se din. Samë si s'din, po qëka të mërmallë edhe ty masë shumë t'i pikë të në heshë? Paj, nuk përdi shka më thonën, tash, për para, jemi konën kajtë që kema halë. Mjallëshim ka thamë e shumë, heshim e prashitë. Ditën e parë, në mullin poshë, kështë u marëshim në vagë, sa për hupim në shati, të 30 ditë sërë shëshim pidore. E, tonë hupshim ka 2-3 kila vlave jemi malë i ushtekë të 3. Së lëkaj me në resë mirë.